Si ndodh vdekja? Vdekja ndodh në dy faza. Ose si me thënë, ose ka dy momente vdekja. Momenti i parë, momenti i procedurave të vdekjes. Procedurat e vdekjes kryhen nga melaiket e vdekjes. Kemi një melek i cili është përgjegjësi për marrjen e shpirtrave. Ky quhet Melekul Maut. Në disa libra i thonë Azraili. Ndërsa procedurat derisa të vijë momenti i e, marrjes shpirtit është një grup melaikesh që merren me këtë punë. Ka thënë Zoti xhel xhelalu në Kur'an, "Tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun." Kur vjen momenti i vdekjes, të dërguarit tonë ia marrin shpirtin njeriut dhe nuk gabojnë kurrë. Ç'është ky grup? Është një grup melaikesh që merret me procedurën, me përgatitjen e situatës dhe të rrethanave. Për mirë për besimtarin, për keq për jobesimtarin. Dhe meleku i vdekjes prezanton vetëm në momentin e fundit kur duhet marrë shpirti. Këtu neve na lind një pyetje. Nëse ndodh që në një vend ndodh të vdesin dy veta në të njëjtën minutë. Çfarë ndodh me melekun e vdekjes? Ndahet në dysh? Apo shkon ke njoni dhe tek tjetri çon dikë tjetër. Po nëse vdekja ndodh në të njëjtën kohë, vdesin 1000 veta për herë në një vend. Me kë merret meleku i vdekjes? Nëse ndodh për shembull që vdesin shumë veta po në vende të ndryshme dhe në të njëjtën kohë. Bota e melaikeve është botë që nuk mund të krahasohet me parametrat e kësaj bote. Kështu që është gabim që ti çështjet e gajbit, çështjet që kanë të bëjnë me e, botën metafizike, në qoftë se ta quajmë kështu, jashtë fizikes, të bësh krahasim me jetën e kësaj bote ose me parametrat e kësaj bote. A ka mundësi, pyetje e thjeshtë, a ka mundësi që Allahu xhel xhelalu t'i japi mundësi melekut të vdekjes që të jetë prezent në dy vende, në 10 vende, në 1000 vende, në 1 milion vende në të njëjtën kohë? Ka fuqi Zoti me e bë këtë punë? Mbaroi historia kaq. Ja jep Allahu xhel xhelalu mundësinë, si ja jep është punë e Zotit. Ne besojmë që ai që e merr shpirtin është meleku i vdekjes. Ndërsa ata që përgatisin situatën janë melaiket e vdekjes, Tawaffathu rusuluna, melaiket e vdekjes, pra grup melaikesh që merren me këtë punë. Pra Allahu xhel xhelalu raportin e melaikeve me njeriun e ka në shumë në shumë le të themi në shumë situata. Një nga situatat që ka raport njeriu me melaiket është momenti i daljes shpirtit dhe i marrjes së shpirtit. Për të ardhur tek pika, ndoshta mund të jetë e parafundit për sot. Fazat në të cilat kalon njeriu përpara se të vdesi. Dhe këto faza janë të ngjashme mes besimtarit të mirë ose vepërkeqit dhe qafirit. Si faza janë të njëjta pavarësisht se kanë disa dallime, dallime. Faza e parë është dita e fundit e jetës. Ditën e fundit të jetës nuk e din askush. Ka thënë Zoti xhel xhelaluhu në Kur'an, "Wattaqu yawman turja'un fihi ila Allah." Frikësojuni asaj dite që do të ktheheni tek Zoti. Këtë ditë se kur do të kthehemi tek Zoti, qoftë dita e vdekjes apo qoftë dita e Kiametit nuk e din askush. Për këtë arsye, njeriu duhet të jetë vazhdimisht i vëmendshëm, se nuk dihet se kur. Ore planet, ëndrrat, dëshirat, çfarë mendon ti? Mund vi një moment që mund të jetë dita jote e fundit e jetës, ose nata jote e fundit e jetës, ose masditja jote e fundit e jetës, ose paraditja jote e fundit e jetës. Faza e dytë është thash prezantojnë melaiket dhe fillojnë përgatisin nxjerrjen e shpirtit. Dhe njeriu nuk e din as ditën e vdekjes, as këtë moment. Pra kur fillon marrja e shpirtit nga njeriu, njeriu nuk e kupton akoma që ka filluar procedura. Mirë, po disa njerëz që mos ta harrojmë si pikë, ka njerëz që e nin vdekjen. Keni dëgju për këtë? Ka njerëz që thotë, hajde më lidhun se do të iki. Ose ka njerëz që kanë thonë filan ditë kam për të vdek. Edhe me të vërtetë, atë ditë ka vdek. Kur ka thonë? Këto janë raste të rralla, kanë thonë dijetarët që mund të ndodhin tek disa njerëz. Ka disa njerëz që ua jep Zoti. Ta nin apo e kanë quajtur disa dijetarë nëpër librat e tyre sahwatul maut, ndjeshmëria e vdekjes. Ua jep Zoti disa njerëz këtë gjë. Ua jep Zoti disa njerëzve këtë gjë. Faza e dytë, që është është fillon tërheqja e shpirtit nga këmbët deri lart. I vdekuri akoma nuk është nuk kupton situatën. Por ne që jemi aty afër mund ta kuptojmë se shohim këmbët që janë ftof. Po ne as ne nuk e kuptojmë që ka fillu procedura, se neve na duket sikur ka aty jetë. Derisa arrin në fazën e tretë, që është et-teraki. Et-teraki në gjuhën arabe i thonë këtyne dy kockave. Këtyne dy kockave. Ka thënë Zoti Xhele Xhelaluhu në Kuran, hm. Kella idha belagati teraqije wa qile men raq. Kella idha belagati teraqi, kur vjen shpirti këtu, fillon frymëmarrja dhe rëndohet. Dhe njeriu komplet kjo pjesa poshtë është ftof, e ka humb komplet dhe ka atë frymëmarrjen e fundit. Aty njerëzit alarmohen. Qile men raq, gjin, thirr ambulancën, thërrasim doktorët, t'ia fusim oksigjenin, t'ia heqim, t'ia bëjmë këtë. A t'i marrim një hoshë që t'i knoj. Wa qile men raq. Wa dhanna ennehu l-firak. Aty njeriu fillon dhe kupton se situata është jashtë kontrollit më, kur vjen momentin e terak. Aty njeriu e kupton se gjërat janë, si me thënë, jashtë kontrollit të tij, mirëpo njerëzit që janë rreth e përqark, për, përqark atij nuk e kuptojnë. Njerëzit nuk e kuptojnë këtë gjë. Vjen faza e katërt i bjerë, po, el hulkum. Kur vjen shpirti në fyt. Kur vjen shpirti në fyt, çfarë thotë Zoti Xhele Xhelaluhu në Kur'an për këtë fazë? Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Melajket janë pranë njeriut në atë moment, ai i sheh, ju nuk i shihni. Ky është momenti që hapen perdet. Besimtarit i çelet perdja dhe shef melajket që kanë ardhë me i marrë shpirtin. Si i shef melajket, i sheh në formën më të mirë, më të bukur, me nur, me dritë. Për këtë arsye dhe besimtari në këtë moment kalon në një botë krejt tjetër. Ne mendojmë se na ngjon, s'ngjon më asgjë. Ne mendojmë se na shikon, ai s'shikon më asgjë. Ai ka kalu është një fazë ndërmjetme. Atij i çelen të gjitha perdet. Atij po t'i thuhet në atë moment, ka ardhë njoni që mund t'japi jetë plus, nuk e zgjedh jetën e kësaj bote. Pse sepse ka pa melajket e Zotit xhele xhelaluhu. Një melek me pa e të lumturohet jeta, po me pa një pafundësi melajkesh. Thot pejgamberi alejhi salatu selam, i ulen melajket para syve të tij, para shikimit të tij, deri ku mbaron shikimi i tij. E kupton ti në çfarë bote futet ai? Grupi tjetër i çelen perdet dhe sheh melajket të errëta, të zymta. Vetëm dëshpërim, vetëm vetëm hidhrim fytyrat e tyre. Ky tmerrohet. Këtu vjen momenti i fundit, që është faza e gjashtë që është tërheqja e shpirtit. Vjen meleku i vdekjes ke koka. Kur ka ardhur shpirti në fyt dhe ky sheh këtë gjën, vjen meleku i vdekjes te koka e njeriut. Edhe do t'i thotë njërën prej këtë fazë të prezantimit të melajkeve e ka përmend Zoti në Kur'an, e ka përmend Zoti në Kur'an. Ka thënë Zoti xhele xhelaluhu në Kur'an, "Tatanazzalu alayhi al-malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun." I vijnë melajket në atë moment dhe ky sheh mirësitë e Zotit, begatitë e Zotit, shef melajket e Zotit dhe melajket i thonë ebshir bil xhenne, po gati për në xhenet. Ella tekhafu, mos u tremb, wa la tahzenu, mos u mërzit. Mos u tremb për atë që të pret, mos u mërzit për atë që je duke lënë. Mos u tremb se të pret xheneti. Mos u mërzit për fëmijë, për grua, për familje, për mos u mërzit. Ai tjetri thot Zoti xhele xhelaluhu. Yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Vijnë melajket, këto që vijnë me i marr shpirtin, po nuk e lejnë rehat, jo vetëm që kanë pamje të tmerrshme, po edhe fillojnë e godasin. Yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Hadha ma keneztum li anfusikum fadhuku ma kuntum teknizun. Kjo është ajo që keni përgatit për këtë ditë. Për këtë arsye ka njerëz të tillë që mas vdekjes e gjen nxim. E gjen nxim në shpinë, e gjen nxim në fytyrë, e gjen nxim në trup. Ndërkohë që ai ka vdek vdekje normale. Allahu na ruajt. Në këtë moment vjen faza e fundit që është faza e melekut të vdekjes. Dhe meleku i vdekjes, nëse është njeriu prej atyre që kanë parë mirësitë, begatitë e Zotit, melajket e Zotit, kanë marrë përgëzim nga melajket, i thotë: Ja ayyatuha an-nafsul mutma'inna, ukhruji ila rawhin wa rayhan wa ila rabbin radin ghayra ghadban. O shpirt, o njeri i mirë, nefs, o njeri, o njeri i mirë, o ti shpirt, dil nga ky trup në mirësi, në lumturi dhe të pret një Zot i kënaqur prej teje, i cili kurrë nuk do të zemrohet me ty. Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe del shpirti i besimtarit nga trupi i tij, siç del ena nga uji kur derdhet. Dhe përfytyrimin më të bukur përveç këtij hadithi e ka dhënë ajeti kuranor. Çfarë thotë Zoti në Kur'an? Wan nashitati nashta. Fjala nashitat në gjuhën arabe ose në origjinën e gjuhës është zgjidhja e nyjes ose zgjidhja e deves. Deven ata kur e lidhin, si e lidhin, marrin këtë rrethin e kokës, e, e kthejnë dysh dhe ja fusin në gjuhë. Ja fusin në gjuhë deves kështu. Kjo është gjëja më e thjeshtë për të për të pak me e lujt, del. Kështu del dhe shpirti i besimtarit, po pse? Çfarë e pret e ka parë. Melajket e Zotit i ka parë, atëherë momentin që i thot dil në mirësi, në lumturi, se po të pret një Zot i kënaqur prej teje, i cili kurrë nuk do të hidhrohet prej teje ose zemërohet prej teje, ça ça don më shpirti në trupin e njeriut? Çfarë don më? Dhe del. Ndërsa jo besimtari, në momentin e fundit që i paraqitet çfarë i paraqitet dhe vuan nga prezenca e melajkeve që i marrin atij shpirtin, në momentin që i thot meleku i vdekjes, Ukhruxhi ila sakhatin min Allahi wa ghadab wa ila rabbin ghadban. Thot dil tek hidhërimi, tek dëshpërimi, një Zot i cili është i zemëruar prej teje. Është shpirti tu dal, çdo gjë ka shku deri në fyt. Shpërndahet dhe një herë shpirti në trup. Aty pastaj fillon procedura e tërheqjes së shpirtit të njeriut të keq ose të jobesimtarit, thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sikur të jetë thotë një lesh i shpërndarë në një ferr, edhe dikush don ta tërheqi në mash të nxehtë. Normalisht do të flasim për hadithin se si del shpirti do të në hadithin e njohur, hadithin e Bara ibn Azibit. Pra, dhe del shpirt shpërndahet e tërheq me tërheqjen më të keqe që mund të ekzistojë, për cilën Zoti xhele xhelaluhu ka thënë në Kur'an, "Wan nazi'ati gharqa." Betohem në melajket që i shkulin, shih çfarë termi ka përdor Kur'ani. I shkulin shpirtrat të zhytura thellë.